Obeziteti nuk lidhet vetëm me ushqimin apo mungesën e aktivitetit fizik. Ai është i lidhur ngushtë edhe me funksionimin e hormoneve në trup. Hormonet janë mesazherët që rregullojnë metabolizmin, oreksin dhe mënyrën si trupi ruan yndyrën. Një nga më të rëndësishmit është insulina, e cila kontrollon nivelin e sheqerit në gjak. Kur trupi zhvillon rezistencë ndaj insulinës, yndyrnat depozitohen më lehtë dhe humbja e peshës bëhet më e vështirë. Një tjetër hormon kyç është leptina, që sinjalizon ndjesinë e ngopjes. Kur ajo nuk funksionon siç duhet, truri nuk kupton që trupi është i ngopur. Edhe hormonet e stresit si kortizoli luajnë një rol të rëndësishëm. Nivelet e larta të tij lidhen me shtimin në peshë, sidomos në zonën e barkut. Po ashtu, çrregullimet e gjendrës tiroide, si hipotiroidizmi, mund të ngadalsojnë metabolizmin dhe të favorizojnë obezitetin. Në përfundim, obeziteti është një gjendje komplekse, ku hormonet kanë një ndikim të madh. Balanca hormonale është thelbësore për një peshë të shëndetshme dhe për mirëqenien e përgjithshme. Si që njojmë dhe përmes insertit do flasim për obezitetin i cili sot nuk konsiderohet më thjesht si rezultat i të ngrënit më shumë se sa ç'duhet apo mungesës aktivitetit fizik. E dim që është një çrregullim kompleks ku sistemi hormonal patjetër luan një rol kryq. Tek obeziteti do ndalemi sot. Cilët janë shkaktarët, cilat janë sjellje që na çojnë nga një gjendje normale shëndetësore në të klasifikuarit si obez. Çfarë duhet kemi parasysh? Këshillat mjekësore dhe gjithçka duhet të dim për këtë që sot konsiderohet një komplikacion i mirëfillt shëndetësor. Përgjigjet i marrim nga një endokrinologe me ne në studio sot, Elona Hysenbelli, e dashur mirë se vjen, shumë kënaqësi të kemi. Faleminderit. Për të folur për një temë që për hir të vërtetës në shoqërinë shqiptare është shumë e ndjeshme, sidomos gjatë 2 dekadave të fundit. Nëse japim një përkufizim të obezitetit, që edhe publiku ta ketë më të qartë çfarë është obeziteti në vetvete. Spar, ju falenderoj për ftesën, për folur për këtë temë që është shumë e rëndësishme sot në aktualitetin e sotshëm, jo vetëm në Shqipëri, në Europë, por në të gjithë botën. Obeziteti është një sëmundje e mirëfillt, ajo ka të bëjë me tepricën e përqindjes së indit në organizëm. Natyra na ka krijuar që të kemi 10, maksimumi 12% të peshës trupore në formën e indit diamor. Nëse kjo sasi të i kalohet, aty ne jemi në konditat e mbi peshës dhe kur grada e kësaj sasieti në diamor shtohet edhe më shumë, kalojmë në obezitet. Në këto kondita organizmi nuk funksionon dot normalisht, ka një ngadalësim të gjitha proceseve metabolike, të prodhimit të hormoneve, ka një alterim të mirëqenies totale, jo vetëm fizike, por edhe psikologjike të organizmit. Shqetësuese janë shumë të dhënat dhe statistikat aktuale mbi obezitetin. Sot në botë, sipas të dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetit, të OBSH-s, 1 në 8 persona vuan nga obeziteti. Që po të bëjmë një kalkulim të thjesht, nga 8 bilion që është popullata e botës sot, 1 bilion janë njerëz me obezitet. Dhe nuk është vetëm çështje e disproporcionit të peshës ose kilogramëve të tepërt, është çështje e mirëfillt shëndetësore, sepse do ta themi më poshtë që obeziteti shoqërohet me një numër të madh sëmundjesh që i shkakton vetë ai. Dhe ajo që unë do desha të theksoj është që nëse nga viti 1990 në kohët e sotshme shifrat e obezitetit tek adultët janë të fishuar, shumë shqetësuese që tek fëmijët janë 4 fishuar, kemi një shtim te i pritshmërive, te asaj që e paramendonim të numrit të fëmijëve dhe adoleshentëve që vuajnë nga obeziteti. Dhe kjo është një çështje shumë sensitive, sepse këta fëmijë në të ardhmen mund të bartin në mënyrë të parakohshme shfaqjen e sëmundjeve kronike të rëndësishme dhe të rrezikshme për mirëqenien dhe jetën e tyre. Tani, sa i takon... Ju si e përcaktoni nëse dikush vuan nga obeziteti dhe si e përcaktoni gradën në të cilën është? Po, shumë e saktë.
nuk është e vështirë të dallosh obezitetin, sepse duket një njeri me sy të lirë që është mbi peshë ose obez nga disproporcioni e trupit. Por ka një kalkulim të thjeshtë që ne marrim në konsiderat kur vlerësojmë, që bëjmë vlerësimin para prak për një person me obezitet. Është indeksi masës trupore ose BMI. Është një kalkulim i thjeshtë që mund të bëhet me makinë llogaritse, mund të bëhet online, mund të bëhet edhe me të aplikacioneve të veçanta, që është gjatësi për mbi peshë në katror. Dhe vlerat normale janë nga 18.5 deri në 24.9 ose 25. 25 është kufiri që ne na ndan nga pesha normale optimale në peshë mbi normën, pra mbi peshë. Kur kalohet me një BMI mbi 30 jemi në konditat e obezitetit. Dhe pastaj këtu kemi klasifikim obeziteti klasës së parë, që është 30 deri në 35 BMI-a, i klasës së dytë deri në 40, dhe mbi 40 quhet obezitet morbid, ose obezitet tepër sever, tepër i rënd, që shoqërohet edhe me një sër smundjesh, komplikacione shëndetësore kronike, që duhet trajtohen paralelisht. Prandaj është shumë e rëndësishme që të kapet që në fazën e mbi peshës është më lehtë arritja e rezultateve dhe menaxhimi rezultativ i situatës, sesa në konditat e pak më herët, doktoresha ju tha që mund ta bëjmë një llogari përmes makinës llogaritse. Në qoftë se bëjmë një ilustrim, mund të bëjmë një ilustrim me makinën tonë llogarit? Po, mund të bëjmë një ilustrim, mund të bëhet edhe online, për shembull, një vajzë... Jo, merremi me peshën aktuale timen, unë e di gjatësinë, di dhe peshën. Po, mund ta bësh, ti duke shihen peshë normale. Besoj, por në rast se nuk jam, apo dikush që po na ndjek. Sigurisht që duhet bërë një kalkulim, sepse ndonjëherë nuk dallohet totalisht që mund të kemi dhe kilogram të tepër dhe që duhet të ndërhyjmë, sidomos në mosha të reja që është lehtësisht e arritshme kthimi në situatë normale me anë të ndërhyrjeve tek stili jetesës, që do t'i themi më. Pra, gjatësi tham? Gjatësi për mbi peshë në metër në katror. Mund t'ua llogarisja dhe unë, nëse më jepni telefonin tim, ke një aplikacion, që është aplikacion shumë i lehtë që ta nxjerr do ishte interesante, me ndihmën e ekipit patjetër. Nxjerr shumë thjesht peshë për mbi gjatësi, biles të ndihmon ekipi, pa mëra. Okej. Për shembull, një vajzë 36 vjeç, marrim një vajzë në kushte në peshë normale. Ja, ne po sigurohemi të marrim faleminderit. Për llogaritje. Ne këtë për llogaritje i bëjmë në rutinën tonë. Sa herë bëhet një vlerësim fillestar për një pacient për një person, le të themi, jo gjithmonë pacient, që duket që ka mbi peshë ose obezitet. Është vlerësimi fillestar që bëhet për çdo njeri që ka probleme me mbipeshën dhe është vlerësimi fillestar për të ditur në çfarë grade jemi dhe si duhet të ndërhyjmë. Unë jam gjithmonë shqetësuar për peshën. Kemi një vajzë 36 vjeç, femër, me një gjatësi, le të themi, 168 cm ose 1,68 cm, që është mesatare, dhe me një peshë 98 kg. 98 kg. Po flasim për rastet ku dihet që do ndërhyhet, kur vetë personi kërkon një ndërhyrje nga mjeku për raport të drejtë midis peshës dhe gjatësisë, duk. Po, dhe na del që BMI-ja në këtë rast është 34.7 kg. Pra jemi në konditat e obezitetit të klasës së parë. Aplikacionet ta bëjnë më të lehtë sepse t'i japin edhe peshën ideale, t'i japin edhe mbi peshën, pra kilogramat që kemi të tepërt dhe mbi të cilët duhet të punojnë për ti. Sa kilogram është? Është 27 kg mbi peshë. Është 98 kg. Dhe duhet të jetë maksimalisht 70 kg, 70,4 kg. Dhe këtu punohet pastaj, duke parë gradën e obezitetit, fillohet pastaj ndërhyrja për të gjykuar si mund të rikthehemi në normalitet. A ka një peshë të paracaktuar që e klasifikon një individ obez? Po, pra, patjetër. Tham, llogariten ato, fillimisht llogaritet, do të thënë, dhe 1 kilogram mund të kesh mbi peshën tënde dhe ajo është mbi peshë. Quhesh obez? Nuk quhesh obez, quhesh mbi peshë. Mbi pesha është grada e parë, le të themi, e problemit, që është problem metabolik, pra në këto kilogramët e parë të tepërt, kryesisht janë çrregullime metabolike. Kur kalojmë pastaj në shumë kilogram mbi peshë,
Pra, kur futemi në kriteret e obezitetit, për çdo njeri ajo është në varësi të gjatësisë dhe peshës. Pra, llogaritet me BMI, nuk llogaritet me kilogram neto. Dhe nëse BMI-a kalon mbi 30, jemi në obezitet. Dhe obeziteti është pastaj një problem më serioz, sepse është multifaktorial, kërkon një trajtim në long term, ndonjëherë për gjithë jetën, nga shumë specialist, duhet një skuadër e tërë ku vetë personi është protagonisti kryesor bashkë me familjen, pra antari kryesor i skuadrës janë mjekët, nutricionistët, psikologët, pra duhet një angazhim i mirëfillt për zgjidhjen e problemit dhe për arritjen e rezultateve. Doktoresh, obeziteti është shkak apo pasojë e çrregullimeve hormonale? Nëse flasim për vajzat dhe gratë që na ndjekin, nëse kanë probleme me tiroidin, rrjedhimisht mund të keni tendencë për të shtuar peshë më shumë se vajzat e tjera. Unë thash pak që obeziteti është një sëmundje multifaktoriale, pra nuk është një element i vetëm që e shkakton, janë shumë faktorë njëkohësisht që e shkaktojnë, është në bazë predispozicioni gjenetik, por është një impakt shumë i fortë dhe shumë i rëndësishëm nga faktorët ambiental që kanë të bëjnë me stilin e jetesës. Kemi një imbalancë midis marrjes së ushqimit dhe konsumit, pra marrjes me anë të dietës dhe konsumit me anë të aktivitetit fizik. Një imbalancë që do thotë kemi gjithmonë tepritës kalorazhi që depozitohet në organizëm në formën e indit dhjamor. Faktorët janë, thamë, stili jetesës jo i shëndetshëm, një dietë jo korrekte, me ushqimet shpejta, me ushqimet të ngopura në kalorazh, në yndyrna të ngopura, mungesa ose jeta sedentare, mungesa aktivitetit fizik. Gjithashtu janë njësër ndonjëherë kur bëhet një vlerësim i pacientit merren në konsideratë dhe historiku. Njësër medikamentesh mund të shkaktojnë mbi peshë, siç janë kortizonikët, estrogjenikët, njësër preparatesh antipsikotik, pra duhen marrë anamneza e hollësishme e pacientit për të vlerësuar dhe për të gjetur shkakun e mirëfillt. Pastaj janë njësër sëmundjesh, jo në pjesën më të madhe të rasteve, por në një numër të konsiderueshëm rastesh, ku janë njësër sëmundjesh hormonale ose endokrine që mund të jenë si shkaktar kryesor të obezitetit. Për shembull, rasti që ju thatë, vajzat që vuajnë nga problemet të tiroides, që nuk janë të pakta, janë të konsiderueshme në numër. Mund të jetë një tiroidit Hashimoto, që është shumë i shpeshtë e vajzat, që mund të japi hipotiroz. Dhe kjo hipotiroz ose ulja e funksionit të gjendrës tiroide mund të jetë shkaktar i obezitetit. Janë njësër sëmundjesh të tjera pastaj që mund të jenë sëmundje të gjendrës mbiveshkore, mund të jetë sindromi ovarit polikistik, që është tepritje e hormoneve mashkullore tek vajzat ose niveli ullët i hormoneve mashkullore tek meshkujt, hipogonadizmi, që gjithashtu mund të jenë shkaktar të obezitetit. Pra, përgjigja për pyetjen që ju më thatë është që obeziteti mund të jetë edhe shkak edhe pasojë. Edhe shkak edhe pasojë për çrregullimet hormonale, mund të jetë edhe shkak edhe pasojë për obezitetin. Dhe është shumë e rëndësishme që të bëhet një vlerësim i detajuar që në qoftë se ka shkaqe të identifikueshme, këto shkaqe duhet të gjenden dhe të zgjidhen në mënyrë që dhe obeziteti dhe trajtimi i obezitetit të jetë më efektiv, sepse trajtimi i obezitetit sot është një problem shumë i rëndësishëm. Stili jetesës është elementi kryesor, pra elementi në të cilët duhet të ndërhyet është dieta dhe aktiviteti fizik. Globalizimi sot ka bërë që ndryshimi komplet i mënyrës së jetesës ka bërë që të gjithë të kemi tendencë drejt një jete më sedentare, jo shumë aktive dhe të jemi të ekspozuar ndaj ushqimeve jo të shëndetshme. Kjo ka bërë procesuara. Super të procesuara, ushqime të parapërgatitura, ushqime fast food që nuk janë të shëndetshme, nuk janë të rekomandueshme, nuk janë në përputhje me një stil jete të shëndetshme, që të kemi edhe një peshë trupore optimale. Optimale. A mund të listojmë disa sëmundje që mund të na shfaqin në momentin që ne klasifikohemi obez i peshë? Shumë bukur. Janë një numër shumë i madh sëmundjesh që vetë obeziteti i shkakton. Fillohet me sëmundjet kardiovaskulare, që janë ato më të rëndësishme. Një pacient mbi peshë dhe në moshë të re fillon të shfaq vlera binormale të presionit arterial. Kjo tregon që kanë filluar sëmundjet kardiovaskulare, që pastaj në një moshë më të avancuar bëhen dhe sëmundjet arterieve koronare dhe bëhen të rrezikshme për jetën e pacientit. Nga ana tjetër fillon rritja e insulinorezistencës dhe diabeti, që gjithashtu është një sëmundje
serioze që pacientët obez shpesh e kanë dhe detyrohen të marrin mjekime paralele edhe për sëmundjet kronike. Nga ana tjetër janë të gjitha organet dhe sistemet e organizmit. Sistemi respirator janë pacient që preken nga sindromi apnes së gjumit, nga sindromi obeziteti hipoventilimit, sistemi muskuloskeletik, sepse gjithë kjo peshë rëndon mbi artikulacione dhe pacienti fillon dhe shfaq probleme të artikulacioneve, ka refluks gastroezofageal. Është për të përmendur që obeziteti gjithashtu është i lidhur me një rritje të incidencës për një numër kancerash, për shembull kanceri i kolonit, kanceri i uterusit, i gjirit, i pankreasit janë më të shpesh tek pacientët obez. Është një fakt që nuk parapërmendet shumë, por është realisht për tu nënvizuar. Pra, nuk ka vetëm rreziqe që menaxhohen në kohë, ka dhe rreziqe dhe sëmundje serioze që derivojnë drejt për drejt nga obeziteti dhe që duhet trajtohen. Nga ana tjetër, përveç ngarkesës fizike ose sëmundjeve organike, ka dhe një ndikim shumë të fortë edhe në aspektin emocional. Këta pacient janë më të prirur që të bëjnë depresion, çrregullime psikologjike, çrregullime të ngrënit. Janë pacient që kanë një vetëvlerësim të ulët, janë pacient që përveç aspektit psikologjik që kërkon ndonjëherë edhe suport më të specializuar në kohë kanë edhe pjesën sociale, pastaj sepse janë pacientë që shpesh nuk kanë të mundur të punojnë normalisht, janë shpesh të papunë, nuk munden, kanë shpesh domethënë nevojë për të marrë invalidizime. Pra, shpesh pacientë që vuajnë atë stigmën, nënvlerësimin ose bullizimin, sidomos tek pacientët, tek adoleshentët, do thosha, në mosha të reja që vuajnë nga obeziteti. Pra, është një problem jo vetëm shëndetësor, është psikologjik, social, është i të gjitha sferave. Dhe është një problem që gjithashtu mbart kostot përkatëse. E drejtë. Doktorësh, do duhet në fakt që në një bisedë të radhës të flasim për mënyrën se si menaxhojmë gjithçka ju thatë, punën që do të bërë me shëndetin fizik, por edhe ato psikologjik për ta kapurcyer këtë vështirësi. Doktorë Elona, faleminderit që ishte me ne. Faleminderit juve. Studio është koha të shkëputemi për të kthyer vetëm pas pak me një tjetër temë të lidhur me shëndetin.